Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Qëfar ndodh me trupin tuaj uaj nëse pini uj me mjalt të gjdo dit, ja qëfar shëron? Uj me mjalt për mjërëson, mjërë tuaj të uaj përsa kohë e konsumoni regullisht, Humbje në pesh, mira njërës, pin ujë të ngrot me mjaltë gjdo mëngjes, sepse i ndihmon të humbasin pesh. Ujë ngrot me mjaltë vlerësohet për vetit e forta, që kanë në shkryrin e dhjamit, redhbelit, por edhe në pjesë të tjera të trupit. Mjalti përmban sheqerna natural që ofron një energji të shëndechme, që pakston nepsin dhe rrit, djegjen e kalorive. Trejtje më e mirë Enzimat e këmjalti përmirësojnë funksionet e mëlqist dhe ofrojnë një trejtje shumë më të mirë të ushqimit. Grënja e mjaltit mbi florën e bakteriale gjithashtu e mbrona të dhe lehtëson për thithjen e ushqyësve gjatë vakteve. Sikur të mos mjafton të kjo, uj me mjalt ka një efekt lakstativ që regulon lëvizën e zorëve, por edhe parendalon konstipacionin, imunitet më të fort. Sistemi imunitar ka një përfitim të me një hershëm nga uj ngrot me mjalt, kjo kur përmban enzima, vitamina dhe minerale që e forcojnë imunitetin dhe e mbrojnë atë, nga patogenet e dëmshëm. Vetit antibakteriale të mjaltit shkaterojnë mikroorganizmat të cilët mund të rezistojnë edhe antibiotikëve më të fort. Kundër kolës, gjithashtu u i ngrot me mjalt dhe gjithashtu është një tonik natural që lubrifikon rrugët e thata të frëmëmarjes dhe ndihmonë në nëzirin e sekrecioneve. Kura me ujtë ngrotë dhe mjaltë për shkryrin e djamit rreth belit. Kjo kure thjeshtë ndiqet me përpikmëri nga miliona njërës në botë me qëllim rënjë në peshë dhe shkryrin e djamit të tepërt. Por krasë rënjës në peshë përfitimet për shëndetin dhe mirë e gjithë organismit janë të panumër ta. Në këtë artikull do të mësoni për përfitimet që ju do të merni, duke pyr uj të ngrot me mjal dhe sita përgatis një atë. Uj me mjal për mjërson mjërë që njën tuaj përsa kohë e konsumoni regullisht. Humbje në peshë, mjëra njërës pin uj të ngrot me mjal të gjdo mëngjes sepse indihmon të humbasi në peshë u i ngrot me mjalë vlerësohet për vetit e forta të ti, që kanë në shkryrjen e djamit rreth belit, por edhe në pjesë të tjera të trupit. Gjithashtu, mjalë të përmban sheqer në natural që ofrojnë një energji të shëndechme që pakson në nepsin dhe rritë djegjen e kalorive. Tretje më e mirë, Enzimat e këmjalti përmjërsojnë funksionet e mëlqis dhe ofrojnë një tretje më të mirë të ushqimit. Ngrënja e mjaltit gjdo ditë e mbron florën bakteriale dhe lehtëson për thithje në ushqyëzve gjatë vakteve. Si kur të mos mjafton të kjo, me mjalt ka një efekt laksativ që regulonë, lëviz dhe në zorëve dhe parendalon konstipacionin. Imunitet më të fort Sistemi imunitar gjithashtu ka një përfitim të jash zakonshëm përsa i përket pyrjes e me një hershme nga ujën grot me mjalt. Kjo kur përmbane nëzima, vitamina dhe minerale që e forcojnë imunitetin dhe e mbrojnë atë nga patogenët e dëmshëm, vetit antibakteriale të mjaltit shkaterojnë mikroorganizmat që munden të rezistojnë edhe antibiotikëve më e fort, më pak allergji. Mjalti pakson dishmërin daj polenit dhe gjithashtu në mjedisor të allergjive. A i lehtëson largimin e sekrecioneve dhe një kohësisht pastron edhe rrugët e frëmëmarjes më shumë energji. Sheqernat të këmjalti janë një burim i shëndet shumë kalorish që përmjërstojnë performansën fizike. Gjithashtu, nëse pini uj me mjalt në vënd të kafes të mëngjesit, do të ndiheni më energjik dhe plot të gjallëri. Për më te për trupi do të jetë më i hidratuar dhe do të optimizoj të gjitha funksionet e ti. Kundër kollës, u i ngrot me mjalt është një tonik naturali cili lubrifikon në rrugët e thata të fërmë marjes dhe ndihmon në nëzirin e sekrecioneve. Kjo kur për mirëson shëndetin e moshkrive dhe parandalon kollën e shpesh që i rriton fytin. Një organizëm i pastor, nëse shtoni pak lëng limoni në ujnë në ngrot me mjalt, ju do të përfitoni një pije, me efekt detoksifikues dhe përmjërsues të tretjes. Pia largon gjithashtu toksinat e akumuluara në gjak dhe në mushkri dhe një kost ishtë në zonën e trash dhe mëlqi. Përgatitja e ujtë të ngrot me mjalt, për bërsi që do t'ju duhen janë, një lukë qaj me mjalt, një filgjan me ujtë të ngrot. Përgatitja Tretenim mjaltin në ujtë ngrot dhe më pas pjenja të me stomakun bosh për së riteni këtë proces të paktën tre herë në javë për të marë përfitimet të ofruara. Gjithashtu, këto përfitime nuk mbarojnë këtu. Ato shërben për një tretje më të mirë. Enzimat e këmjalti përmirësojnë funksionet e mëlqisë dhe ofroj një tretje më të mirë të ushqimit. Grënja e mjaltit mbron florën bakteriale dhe lehtëson tonë për thithje në ushqyësve gjatë vakteve. Stikur të mos mjafton të kjo, uj me mjalt ka një efekt të i përlaksativ i cili gjithashtu regulon lëvizjen e zorëve dhe parendalon konstipacionin. Humbje në peshë Mira njërës pin uj me mjalt gjdo mëngjes sepse i ndihmon të umbasin pesh. Mjalti përmban gjithashtu e nëzima të cilat ofrojnë dhe gjithashtu ndihmojnë përsa i përket energjisë të shëndechme dhe heqin nepsin dhe djegjen e kalorive. Imunitet më të fortë sistemi imunitar ka një përfitim të menjë nga uj i ngrot me mjalt. Kjo kur përmban enzima, vitamina dhe minerale të cilat forcojnë sistemin imunitar dhe e mbrojnë atë nga patogenët e dëmshëm. Vetit antibakteriale të mjaltit shkaterojnë mikroorganizmat të cilët munden që t'i rezistojnë gjithashtu edhe antibiotikëve më të fort. Dhe më pak allergji, mjalti pak sonë djeshmërin dhe e poleni dhe nëzitësve mjedisor të allergjive. A i lehtëson largimin e sekrecioneve dhe përmjërson dhe pastron rrugët e frymëmarjes më shumë energji, Sheqerna të këmjalti janë një burim i arzë shumë dhe i shëndet shumë kalorisht që përmjërsojnë performansën të uaj fizike dhe mendore. Në stepini uj me mjalt në vënd të kafes të mëngjesit dhe do të ndjeni energjik dhe plot të gjallëri, për më te për trupi do të jetë më e hidratuar dhe do të optimizoj të gjitha funksionet e ti. Kundër kolës, uj ngrot me mjalt është një tonik natural që lubrifikon rrugët e thata të fërmë marjes dhe përmjërson shëndetin e mëshkrive dhe parendalon kolën e shpesh që i rriton fytin. Nëse do një të dëgjon një video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.